عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب رواه أحمد. E falenderojmë Allahun Gjellewa Ala, i dërgojmë salavat dhe selame me të dashurit ton Muhammedit a.s. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, të ndëruar vëzër dhe motra. Seriali i radhës sot ka të bëj me frytet dhe rezultatet e istigfarit. Dhe të vazhdojmë. Në emisionin e kaluar, përmendem se prej fryteve dhe rezultateve të istigfarit është se Allahu Azza wa Jall na i falë gjunaat tona. Tani do të numërojmë disa rezultate dhe fryte tjera. Për i fryteve dhe rezultateve të istigfarit është se ai i cili kërkon istigfar dhe kërkon falje ndaj Allahut, ai triumfon me dashurinë e Allahut. Del fitimtar duke e fitu dashurinë e Allahut të baraka wa ta'ala. A ka fitimtar dhe triumfues më të madh se sa personi i cili ka arrit të e fitoj dashurinë e Allahut? Ja Rabbi, na mundëso të fitojmë dashurinë tënde, ja Rabbi. Na mbush zemrat tona me dashurinë ndaj teje, ja Allah. O Zot jon. Fat Allahu Dhul Jalal në surën Beqare në ajetin 222, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Me të vërtet Allahu i don ata të cilët bëjnë istigfar, ata të cilët kërkojnë falje nga Allahu, dhe Allahu i don ata të cilët pastrohen dhe janë të pastërt. Dëgjoni të ndruar vëllezër dhe motra, Allahu te baraka ve teala me këtë pjesën e parë të këtij ajeti po dëshmon, po thot inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allahu i don ata të cilët pendohen. Allahu i don ata të cilët kërkojnë falje. Çi do të thotë? Ata të cilët kërkojnë falje dhe pëndohen të kallahu dhe bëjnë istigfar, ata arin të e fitojnë dashurin e Allahut. E a ka triumf dhe fitim dhe fitore më të madhe sësa kur njeriu e fiton dashurin e Allahut? Wallahi nuk ka. Një fryt dhe një rezultat tjetër të cilin në rezultan dhe në dhuran kërkimi faljes ndaj Allahut istigfari është se istigfari i shton begatit për ne. Nëse dëshiron me qenë njëri i begatshëm, nëse dëshiron që të përcjell dhe të prek bereqeti, kërko falje nga Allahu të baraka wa ta'ala. Thëtë Allahu Dhul Gjelal në lidhje me Nuhin a.s. në surën Nuh, ajeti 10, 11, 12, thëtë Allahu Dhul Gjelal, fa kultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Nuhi e porositi popullin e tij dhe ju tha: kërkoni falje nga Zoti juaj. Bëni istigfar nga Zoti juaj. Innahu kana ghafara, ngase Zoti juaj është falës i madh. Nëse ju kërkoni falje nga falësi, atëherë çka ndodh me ju? Tregon Allahu Dhul Jalal: yursilis samaa aleikum midrara. Allahu bën që qielli të elshon shiun e tij. Shiu është bereqet. Wa yumditkum bi amwal, pastaj Allahu ju begaton juve me pasuri, wa banin, me fëmi, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, dhe bën që lumejt dhe kopshtet e juaja të kenë plot begati e bereqet. Allahu i gjallëron. Allahu akbar. Si rezultat i istigfarit. Edhe njëherë po i kthehemi këtyre tre ajeteve. Nuhi alayhis salam e porositi herët popullin e tij: istaghfiru rabbakum, kërkoni falje nga Zoti juaj. Pse? Innahu kana ghaffara, se Zoti juaj është falës i madh.
Nëse ju kërkoni falin ndaj Allahut, nëse ju nuk e ndërprini istigfarin, çka ndodh? Yursilis samaa aleikum midrara. Allahu e lëshon shiun nga qielli, dhe shiu është faktori më i rëndësishëm i bereqetit dhe i begative. Pastaj wa yumdidkum bi amwal. Allahu juve ju begaton me pasuri, wa banin, me fëmijë, me familje, dhe bën që tokat, arat, fushat e juja, lumejt tjenë gjdo herë të begatëshëm. Dhe gjajni ajetin tjetër, ku Allahu të barëk wa ta'ala në surën Hud, ajetin 3, thot, wa anastaghfiru rabbakum, thumma, wa anastaghfiru rabbakum, thumma tubu ileyhi, yumetti'ukum, meta'an hasanan, ila ajalin musamma, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlehu, wa in tawallaw, fa inni e khafu alejkum adhaba jomin kebir. Dhe gjani Nuhi a.s. Hudi, pardon, Hudi a.s. si e porosit të popullin e ti. U thoshte Hudi popullit e ti. E një staghfiru rabbekum, që është me ju që nuk kërkoni falje nga Zoti juaj? Pse nuk po bëni istigfar nga Allahu dhul gjelal? Thumë me tubu i lejhi, e pasi që të kërkoni falje nga Zoti juaj, pastaj pendoni të Zoti juaj, përmisoni i lejhi të kaj, ju me tiju kum me tanë hasena, nësi ju kërkoni falje dhe pëndoni të ka Allahu, Allahu do t'ju begatoj, Allahu do t'ju bëj ju t'jetoni jetë të lumtur, e jetë komode, e jetë të begatshme, ila e gjelim musemma, deri sa t'vjen fundi i jetës tuaj, wa ju ti kulli dhi fadlin fadlehu, dhe Allahu do t'ju begaton vazhdimisht me mirësi, Allahu do t'ju dhuron mirësi, wa in tawallau, mirë po, nëse ju refuzoni, ti kërkoni falje Allahut. Nëse ju refuzoni pendimin, nëse ju nuk zgjendni me i kërku falje Allahut, çka ndodh? Hudi alayhis salam i tha popullit: "Inni e khafu aleikum adhaba yawmin kabir." Atëherë unë jam shumë i friguar për ju, se ju nesër do të ballafaqoheni në ditën e madhe të gjykimit me një dënim të madh. Allahu na ruaj. Fa inni e khafu aleikum. Unë do të vazhdoj të mbetem i friksuar për ju, do të frigohem shumë për ju, o popullim, ju që nuk po i kërkoni falje Allahut, ju që po e refuzoni istigfarin, ju që po e refuzoni pendimin dhe kthimin tuaj tek Allahu, yawmin kabir. Nesër do të vjen ajo dita e madhe, do të vjen dita e gjykimit dhe unë frigohem për ju se juve do t'ju pret një dënim i dhëmshëm. Allahu na ruaj ya Rabbi, Allahu na shpëtoft. Andaj e kuptum nga kjo porosi dhe nga seriali i kësaj dite, se prej rezultateve dhe fryteve të istikfarit, kërkimit faljes ton nga Allahu, është se ne në përmjet kërkimit faljes ndaj Allahut, arim të efitojmë dhe të triumfojmë me dashurin e Allahut të barëka vëtala, dhe e dyta, arim që t'i shtojmë begatit tona ne për ne në jetën ton, insha Allahu ta'ala. Allahu na begatoft, Allahu na mundsof që ato të cilat i kemi në dispozicion dhe i kemi para veti, të kënaqemi me to dhe të afitojmë kënaqësinë e Allahu të barëka vëtala. Allahu din më së miri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.